Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Zëvendës kryeministri i parë i Republikës Maqedonisë së Veriut, Izzet Mexhiti, konfirmon Arben Fetaj në funksionin e zëvendës kryeministrit për qeverisje të mirë. Krahas saj, Azir Aliu do të ushtrojë detyrën e ministrit të shëndetësisë. Në kryesi të Vlenit është miratuar që Arben Fetaj të mbetet zëvendës kryeministër për qeverisje të mirë, ndërsa zoti Azir Aliu të propozohet nga Vleni për ministër të shëndetësisë, ndërsa për pozita tjera do vendoset në ditëve në vijim në kuadër të Vlenit. Deklaroi Izzet Mexhiti, zëvendës kryeministri i parë. Pas largimit të Aleancës për shqiptarët të Arben Taravarit nga koalicioni Vlen, bashkëpartiakët e tij Arben Fetaj dhe Azir Aliu mbeten pjesë e këtij koalicioni. Thellohet ndarje në koalicionin Aleanca për shqiptarët. Zëvendës kryeministri Arben Fetaj deklaroi themelimin e një këshilli koordinues të përkohshëm, i cili si shton do të veprojë deri në qartësimin dhe stabilizimin e gjendjes aktuale në parti. Koordinatori i këshillit do të jetë Arben Fetaj. Vleni është ky që është, natyrisht qeveria është më e gjerë dhe duhet të shohim lëvizjet ditëve në vazhdim, se kush do jenë më saktësisht emrat, deputetët dhe forcat politike që do përkrahin shumicën qeverisë. Koalicioni Vlen është ky që është para jush këtu. Këto masa janë ndërmarrë me qëllim ruajtjen e integritetit të partisë, respektimin e vullnetit të shumicës dhe garantimin e funksionimit demokratik dhe transparent të Aleancës për shqiptarët, thuhet në njoftimin e saj. Rajoni. Bashkimi Evropian kërkon nga qeveria shqiptare të bëjë një reformë gjithëpërfshirëse zgjedhore. Nga Korça, ambasadori i BE-s kërkoi zbatimin e plotë të gjitha rekomandimeve të OSBE-Odirit. I pyetur për standardet e zgjedhjeve, Gonzato përmendi raportin OSBE-Odirit, ai vlerësoi gjithashtu dhe bashkëpunimin mes KQZ-s, Prokurisë së Përgjithshme dhe SPAK për zgjedhjet e 11 majit. State quite clearly that it's time for the Albanian government to introduce a comprehensive electoral reform that looks at all the aspects and all the recommendations that OSCE-ODIHR has made in the past and those that they will make now. Është koha tashmë që qeveria shqiptare por dhe parlamenti, sepse është parlamenti që pastaj miraton, të miratojë një reformë gjithëpërfshirëse zgjedhore e cila të përfshijë të gjitha rekomandimet e shkuara dhe të tashme nga OSBE-Odiri. And of course the result places a lot of responsibility now on the government because they have the numbers to carry out those reforms, and the expectation of the Albanian people is that these reforms are carried out so that Albania can really proceed towards the European Union. Dhe në fakt, edhe në lidhje me rezultatin, është një rezultat që jep një përgjegjësi jashtëmase të madhe qeverisë shqiptare që të ndërmarrë, pra të kryej këtë reformë kaq të gjerë dhe patjetër sepse i ka numrat. Nga ana tjetër është dhe pritshmëria e shqiptarëve, duke qenë se Shqipëria është në këtë rrugtim për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Gonzato pyet për qëndrimet e opozitës për mosnjohjen e zgjedhjeve edhe nëse mund të ndikojnë në rrugtimin evropian të vendit. Ai tha se kush mendon se ka pasur parregullsi mund t'i raportojë në organet përkatëse. Partia Demokratike e Shqipërisë kërkon shpalljen e pavlefshme të rezultateve zgjedhore në qarkun e Korçës. Opozita kundërshton vendimin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Në kërkesë apelohet për pavlefshmëri dhe zgjidhjen e pasojave duke urdhëruar përsëritjen e të gjitha zonat zgjedhore të qarkut të Korçës. Në këtë qark, Partia Demokratike me aleatët kanë fituar 4 mandate, ndërsa Partia Socialiste kryeson me 6 mandate. Qeveria në detyrë e Kosovës shpreh gatishmëri për të diskutuar me Mbretërinë e Bashkuar lidhur me propozimin për ngritjen e qendrave të kthimit në Kosovë për azil kërkuesit e refuzuar nga Ishulli Britanik. Deklarata vjen pas raportimeve se Mbretëria e Bashkuar po e konsideron Kosovën si një nga vendet e mundshme për strehimin e emigrantëve që kanë përfunduar procesin e apelimit për azil në Mbretërinë e Bashkuar. Zëdhënësi i qeverisë Kosovës përparim Kryezuni i deklarat për Radio Europa Lirë, theksoi se dëshirojnë që të ndihmojnë Mbretërinë e Bashkuar, mikun, partnerin dhe aleatin. Propozimi për ngritjen e qendrave të kthimit është pjesë e një strategjie më të gjerë të Mbretërisë së Bashkuar për të adresuar numrin e rritit të emigrantëve që mbërrin ishullin anglez përmes rrugëve të palishme. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.